Ne kemi pas një shprehje të interesit, qysh në fillim të muajit shkurt, Komuna e Suharrekës ka apliku për fonde, për zhvillim të infrastrukturës, dhe ka plëcu të gjitha kushtet, faktikisht. Ta shë kemi një projekt prej ofër 400.000 eurove, 345.000 euro do t'jetë kontributi Ministrisë të Tregtisë dhe Industrisë, e cila do të shkon kryesisht në infrastrukturën, në rregullimin e infrastrukturës në zonën e Suharrekës. Bizneset aty janë shumë të suksesshme dhe ne jemi të bindur që ata meritojnë krejt për kujdesin institucionale që të vazhdojnë me biznesin e tyre dhe të zgjerojnë kapacitetet e tyre. Njëkohësisht falenderojmë shumë komunën për mbështetjen që po jap komunitetit të biznesit dhe për bashkëpunimin e mirë që kemi pas deri me tani. Është një përkraje shumë e fuqishme që jep kjo ministri së pari agrozonës në Samadrasht me dy herë kanë kemi marrë granda nga Ministria e Tregtisë. Tash kemi mundësinë që të investojmë në zonë industriale Shirok dhe kjo është një lajm i mirë mendoj për bizneset sepse deri më tash kemi qëndruar me forcave tanake komuna dhe bizneset në rregullimin e kësaj infrastrukture dhe është një pjesë e krenarisë komunës sonë pikërisht ajo zonë tash do ta forcizojmë do ta bëjmë shumë atraktive për bizneset edhe do të lehtësohet puna shumë më mirë për bizneset. Mendoj që në nënshkrimi i kësaj marrëveshjes për ndarjet e granda nga ana e Ministrisë së Industrisë dhe Tregtisë është një lajm i mirë për bizneset e komunës sonë sepse tani më ne do të thotë nuk kemi nevojë që një pjesë të investimeve të dedikojmë infrastrukturës, por do të fokusohemi në investimet të përditshme dhe përveç kësaj mendoj që është një lajm i mirë edhe për investitorët e huaj të mundshëm, të cilët do të kenë një pasqyrë më të mirë nëse veç orientohen për të investuar këtu.